Pas një vitin nga tregjedia në potam të Himarës, ku humbi jetën e mitur ajo Nada Avdia, prokuroria ka mbyllur e time dhe ka quar në gjukat nëndë persona. Në njoftimin zyrtar, organi akuzës bën me dje se ka marrë të pandeur, përveç drejtuesit të skafit edhe zyrtar të policis dhe bashkisi himarës. Nga jetimet ka rezultuar se si njëjarja ka ndodhur si pasoj e mos respektimit nga ana e drejtuesit të mjetit lundrues, Arjan Tase, të zonës të përsaktuar apo kufizuar për notarës i dhe manovrës së gabuar në drejtimin e mjetit. Bi ish policin do të rëndoj akuza e vrasis me dashi në mënyri indirekte, parashikuar nga neni 76 i kodit penal, ndërsa për ish dhurtarët e tjerë të policis apo edhe bashkis, organi akuzës i ka quar për gjykim me akuzën e shpërdorimit të detyres. Etimet janë përshëndruar në institucionet përgjese të ngarkuara për zbatimin e siguris në plajë gjatë sezoni turistik dhe konkretisht në bashkin Himar, Komisariatin e Policis Himar, si dhe drejtorin vendore për kufirin dhe migracionin në vlorë, duke u marë në cilësine të pandehurve. Arian Tase, i shefi seksionit të policimit në komunitet në komisaretin e policisë Elbasan, i cili për plasi me skaf të miturën që kështë ardhë me pushime në Shqipërin nga Anglia dhe mitërën të në akuza e vrasis me dashin në mënyrin direkte. Fatos muka me dëtyr, shefi sektorit të kufirit në dritorin vendorit të kufirit dhe migracionit vlor, në rritan buzi me dëtyr shef stacioni në stacionin e policisë kufitare dërmi, tre nga trupa e shërbimit në mjetin lundrues BP06 të ngarkuar me kontrolin e vjes breg detare në stacionin e policisë kufitare Dërmi, specialisti i rendit në komisariatin e policisë Himar, si dhe përgjësi dhe punojësi i policisë bashkiake në Himar, të gjithë këta akuzojnë për shpërdorimin e detyrës. Në gjarja cila soli reagime të shumë në Shqipëri dhe u shëqyrua dhe me protesta nga shëqyria civile, por edhe nga pronartë të skafeve, ndodhi në gusht të vitit 2022 në plajshën e Potamit, ku efektivi policisë Arjan Tase goditi për vdekje me skafin që drejtonte, vajzën 7 vjeqare të familje Savdia, e cila ishte në bregun e detit së bashku me babajnë e saj dhe kishtë ardhën në Shqipëri me pushime. Për plasja me skafin, ishka këtoj vdekje në menjëherëshme 7 vjeqares.